Mirëmbrëmish të sot shtatë tokë jemi sërish të premte, do të flasim për politikën por edhe për zhvillimet të tjera, por përgjithsisht do të përqendrohemi tek protesta e Partisë Demokratike e thirrur në 18 shkurt dhe pikërisht për këtë do të flas sonte me deputetin e qarkut Korçës, Partisë Demokratike, zotin Gjergji Papa. Zoti Papa, faleminderit që pranoi ftesën për të ardhur në studio. Faleminderit juve. Atëherë, për të shkuar direkt në temë, Partia Demokratike ka thirrur një protestë në datën 18 shkurt. Pse duhet dalin protestë shqiptarët? Besoj se kjo pyetje ka përgjigjen e sakt për vetë faktin se tashmë të gjithë qytetarët e dinë pse do të bëhet. Megjithatë, unë po fiksoj pikat kryesore të arsyet pse duhet bërë kjo protestë. Në rast të parë, protesta ose qytetarët duhet të dalin të protestojnë kundër qeverisjes të kësaj maxhorante, kundër kryeministit Rama. Në rast të parë për arrogancën që kjo qeveri po tregon, që ajo propaganda që bëri në fillimet e saj për 1 milion vota, më duket se sot po kthehet në 1 milion shuplaka, sepse të gjitha premtimet e bëra në atë kohë, me ato premtime të bushme, të pambajtura, i gënjeu qytetarët dhe ju mori votën dhe sot nuk i ka bërë realitet. Prandaj, qytetarët duhet të dalin të protestojnë kundër kësaj arrogance, për t'i treguar që sot ata janë pa kënaqur nga kjo qeverisje. Së dyti, situata në vend, për mua kjo qeveri është e delegjitimuar, ajo nuk ka më mandat për vetë faktin, sepse si që shikoni, krimi, droga dhe korupcioni për bën kërdin dhe situata e vendit si që aktualisht nuk ka qenë në njërë kur më parë. Unë shkurtimisht do them 2-3 piketa, krimi tashmë dihet dhe me keqja sepse krimi është ndërthurur edhe me pushtetin, janë rreth 10 milion euro të vjedhura nga parat e bankave, deri më sot nuk është kapur asnjë nga grabicit, nga kriminelet. Çdo ditë ka vjedhje grabitje me maska dhe shumë pak kapen nga kriminelet. Droga ka mbërthyer gjithë vendin. Sa do të mundohemi ta mbrojmë, Shqipëria ka qenë gjatë vitit kaluar mbjell në të gjithë territorin e saj me drogë dhe fakti që për ditë po dëgjojmë njoftime nga mediat qoftë të vendit tonë, po dhe nga mediat e vendeve fqinje, sidomos nga Italia dhe Greqia, që sasi të mëdha me tonelata kanabis po kapen në qoftë në zonat kofitore, qoftë në brendësitë të territorit të vendeve fqinje. Gjithë këj prodhim vjen nga Shqipëria dhe kjo tregon që shteti ka rënë që s'ka qenë në gjendje për ta ndaluar këtë sasi të madhe droge të prodhuar dhe që unë e shikoj me rrezik sepse një sasi e madhe fare ka hyrë e kanabisit dhe është gati për të mbjellë për të sezon të ri. Gjithashtu korrupsioni. Ka një korrupsion qeveritar të paparë që lidhet me tenderat dhe me koncesionet. Sot pjesa më e madhe e tenderave, mund të themi me një shifër e 88 milion euro, tenderave janë dhënë vetëm 11 klientëve të qeverisë aktuale. Tenderat paracaktuar me fitusit dhe me një vlerë me 99-100% të vlerës prokurimit, ku nuk respektohen procedurat e prokurimit dhe këto para i marrin klientët e qeverisë. Parat e cilat, unë jam i sigur që do të përdoren edhe për bler vota në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nga ana tjetër, mirimi dhe varfëria ka pllakosur kudo, dhe kjo është një arsye tjetër pse shqiptarët duhet të protestojnë. Unë do ta lidh vetëm me 2-3 fakte të shkurtra të rritjes së çmimeve të cilat ja u kanë bërë ferë jetën qytetarëve shqiptar. Të marrim çmimin e energjisë elektrike. U rrit gjë në 30% çmimi i energjisë elektrike. Eqja e fashës për 300 kW që favorizon të familjet në nevoj, tashmi detyron që këto familje që mesatarisht arxojnë dheri 300 kW të paguajnë rreth 30% lek më shumë, një vlerë të jetë e madhe, gati e papërballueshme për qytetarët. Çmimi i karburantit është më i lartë në Ballkan dhe një nga më të lartët në Europë. Për të ndalur pak këtu, çmimi i karburantit e rriti Partia Demokratike, jo, ku është në pushtet. Çmimi i karburantit nuk llogaritet me çmimin, si thua, në vlerë absolute, po llogaritet mbi bazën e taksave. Llogarit që rreth 60-70% e vlerës janë taksat. Dhe aktualisht kjo qeveri e rriti me aksizën, domethënë me 240 lekë të tjera më shumë
Mbi atë që ishte, pikërisht, po 220 lek më shumë e bën çmimin e karburantit. Sot është 167, 170 një. Po, po ai dini se sa është në vendin fqinj? Ai dini se sa është në vendin fqinj në Maqedoni? I njëti burimi i furnizimit është gati i njëjtë, po çmimi është relativisht shumë i ulët. Çmimi ton krahasohet gati me Greqinë dhe me vendet e tjera të Ballkanit. Pra, që të mos krahasohemi me të ardhurat e qytetarëve shqiptar me të vendeve fqinje ose me vendet e Bashkimit Evropian. Që para 4 vjetë jo, çmimi i karburantit. Çmimi i karburantit uri, aktualisht është rritur me 240 lek më shumë se sa çmimi që ka pasur. 180 lek. Në kontu, tani nuk, me 1800 lek. Ishte 1800 lek, po atëre ka qenë çmimi më i lartë i fuqis në dollar, i fuqis karburantit, që bje nga jashtë. Më kupton, nuk, prandaj tha që nuk logaritet në vlerë absolute, se nuk mund të bëhet kështu. Ne do logaritim për sasinë e taksave dhe aksizave që ka vënë qeveria, të cilat rëndojnë mbi çmimin e karburantit. Pra, ky 240 lek e sklavërovi më shumë qytetarin shqiptar në drejtim të çmimit të karburantit. Kam përshtypjen shumë tek fermerët, ata që kanë makina. Jo, edhe të shqytetarët, po të këfermerët, po të vijmë premtimeve të bujësisë, atje mund të flasim gjithë natën, po premtimet e qeverisë për karburantin para 4 vitës ishin që ne do t'i furnizojmë fermerët me naftë pa aksizë dhe do t'heqim pikësisht dhe të vëshen, gjë që nuk ndodhi. Tani, që duhet paguaj fermeri që punon tokën bujësore, taksën e qarkullimit edhe aksizën në që për mjetet që paguajnë kur dalin në rrugë nacionale. Nuk ka asyje pse paguaj, dhe për faktin sepse kjo çfarë bën rrit në mënyrë të shumë të dukshme koston e prodhimeve bujësore duke bërë të pakonkurrueshme në treg. Marrim çmimin e druve të zjarrit. Unë po flas disa nga elementet kryesorë të cilët janë më të prekshme për qytetarët që po na ndjekin. Moratoriumi i pyjeve, që për mendimin tim kishte drejt, por mënyra se si po menaxhohet dhe se si po vazhdon prerja e paligjshme pyjeve. Dhe kjo tani po i jep shtek të gjithë spekulantëve që merren me tregtimin e lëndës drusore për ngrohjes, sepse ne dimë të gjithë që qarku i Korçës pjesën më të madhe të ngrohjes e ka me druzjari. Ajo nuk po bën gjë tjetër veç sa është dyfishuar çmimi. Pra, çmimi i druve për metër kub është dyfishuar. Nga 25.000 lekë që ka qenë, ka shkuar në 50.000 lekë, dhe sasia e druve është shumë më pak krahasuar çështën më parë. Marrim gazin. U tha që do të rritet vetëm aksiza e gazit për automjetet. Por në fakt, edhe qytetarët që po marrin gaz për ngrohje ose për gatim, edhe ata po marrin me çmimin bombën karburant. Po marrin me çmimin e lartë. Kudo, edhe në pikat. Shkojnë mbushin karburant. I mbushin atje ku furnizohen makinat. Qytetarët e marrin me çmimin më të lartë dhe atje në pikat e shpërndarjes të gazit për gatim. Nuk është e diferencuar. Pra, të gjitha këto nuk bëjnë gjë tjetër veçse shtojnë kosto qytetarëve. Marrin çmimet e ushqimeve të sportës. U tha që do të heqim të vëshën për ushqimet e sportës. Nuk ndodhi as pak. Çmimet aktuale janë shumë të larta dhe llogarit vetëm këto 4-5 gjëra që unë thash, tregojnë se sa të pamundur e kanë qytetarët shqiptar me këto të ardhura që kanë për përballuar jetesën e tyre. Ju thatë ka kanabis, ka korrupsion, ka krim që është lidhur me shtetin. Këto nuk se e thënë, këto besoj se qytetarë shqiptari shojnë të gjithë në njoftime që apin media. Prandaj, thjesht pse duhet vëndonë të ka shumë opozita për të bërë një protest kundër gjitha këtyre? Jo, pse zëtë pikër i shkurtin ku kishtë kohë për protestuar e më përpara? Opozita nuk është e vëndonuar, gjatë gjitha e periude që Partia Demokratike dhe opozita ka zhvilluar vazhdimisht protesta. Në basi ka është një periude relativisht e qetë, të protestasin gjithmonë për protesta masive, po protestat të shkëputura të veçanta ka patur në gjithë teritorin e vendit. Mos vallë, opozita nuk i bënde protesta se nuk dilin njerëzit në shesh? Jo, nuk është as pak e vërtet. Qytetarët, ka ardhur momenti që kjo të jetë fillimi i një lëvizje mbar populore. Dhe një lëvizje mbar populore cila do të drejtohet, do të menaxhohet nga opozita dhe kryesisht nga Partia Demokratike, po lëvizja jetë populore, qytetarët duhet i thonë ndal kësaj lloj qeverisje që me këto para të drogës, me këto para të krimit, do t'i përdorë nesër për të blerë votë. Dhe të gjitha këto ndërthuren me një protest që ka të bëjë me një faktor tjetër, me zgjedhjet e lira të ndeshme. Pra, i vjen që po t'i përdorin për blerë vota, qytetarët do dalin për të mbrojtur juve në këtë rast. Jo, të mbrojnë, po shiko, qytetarët nuk duhet na mbrojnë ne, qytetarët duhet të mbrojnë votën e tyre, në mënyrë që vota të shkojë atje ku duhet. Pra, ata të kenë vetë në dorë të zgjedhin qeveritarë dhe ata që duhet i drejtojnë për një mandatin arshë. Pse pikërisht ka pak kohë para zgjedhjeve? Qëfar pretendojnë të arrini me këllë protesta? Kjo protest, e thashe pak më lartë, do të jetë thjesht një lëvizje mbarë populore në mënyrë që qytetarët... Që ka një qëllim? Pa të titër, qëllimi e që ti thonë stop kësaj qeverisje e cila i ka nështruar dhe ju ka hequr çdo të drejtë vendi marrë që qeverisje pëmbaron? Pikërisht, pa kona ka një lëvizje?
Por me këtë qeveri se nuk mund të shkohet në zgjidhje. Me këtë qeveri se nuk mund të bëhen zgjidhje të lira të ndeshme. Kjo është e provuar. Patjetër. Është në të nderin dhe si të thuash dhe të qeverisë aktuale që aty Abdo Reqe, gjithmonë do të varet nga presioni mbar popullor dhe krimi i qeverisë teknike do të jetë shumë më mirë për gjithë qytetarët shqiptar. Kjo qeveri të përgatitë zgjidhje të lira të ndeshme dhe gjithë qytetarët e gjithë partitë të jenë të ndërgjeshme që nëpërmjet saj do të garantojmë këto zgjidhje në mënyrë që pas zgjidhjeve unë nuk po them që ne të përmbysim qeverinë dhe të fitojmë në këtë mënyrë. E rëndësishme është që të krijojmë kushtet me një qeveri teknike për zgjidhjet e lira të ndeshme, në mënyrë që qytetarët të jenë të përgjegjshëm dhe të ndërgjeshëm që nesër ata po qeverisen nga ajo forcë politike dhe për të cilën kanë dhënë votë. Fakt, opozita pret rrëzim të qeverisë me këtë protestën që do të nisë 8 më shkurt. Patjetër, ky është një nga objektivat. Si e prisni rrëzimin e qeverisë? Gjithmonë themi në mënyrë demokratike, protesta do të vazhdojë dhe qeveria përballë presionit mbar popullor duhet të dorëzohet. Historia e Shqipërisë ka treguar që me protestat pajisore nuk ka rrëzim qeverisë. Le t'ia lëm kohës, do t'ia lëm kohës, do të flasim më vonë. Ka një plan, një strategji konkrete për protestën? Çfarë diskutime është bën për momentin në zyrat e Partisë Demokratike, jo vetëm qendër, por edhe në rrethe? Sa do të zgjas këto protestë, si do të nis, ku do të fillojë, apo ende nuk e keni bërë publik? Ajo është duke u përpunuar dhe nuk mund të bëhet publike para zhvillimit të protestës, por është ajo që theksova edhe pak më lart, që kjo do të jetë fillimi i një vale popullore protestash, të cilat do të vazhdojnë deri në dorëheqjen e qeverisë aktuale. Sa gjasa ka që këto protesta zgjasin, apo do të shikoni si sa do mbliten 8 më shkurt? Pra, mund të zgjasin edhe në ditë vazhdim të hapen dhe qytetet e tjera. Opozita dhe Partia Demokratike i ka bërë thirrje qytetarëve shqiptar. Për argumenta që unë përmenda më lart dhe për shumë të tjera për të mos u zgjatur në këtë bisedë që po bëjmë ju, që qytetarët duhet ta kuptojnë që ka ardhur momenti të marrin në dorë fatet e vetes së tyre. Ktu nuk po bëhet fjalë, unë thashë një pak më lart, ne nuk po kërkojmë që të ngrihen qytetarët të përmbysin Partinë Socialiste të vinë ajo. Qytetarët të marrin në dorë fatet e vendit. Pra ti thonë stop kësaj arogance, kësaj keqeverisje, në përmjet sa një qeveri teknike të bëjnë zgjedhje të lira të ndeshme, dhe kjo qeveri teknike të përgatit kushtet që qytetarë duke votuar të marrin në dorë fatet e tyre, pra të zgjedhë një qeveri si pas votës që ata do të bëjnë. Nëse këto objektiva që thoni jo nuk jarin do të me këtë protest, qëfar rrugë do të ndishtin pas? Do të përdoren të gjitha mitet demokratike. Protesta do të vazhdojnë, do të vazhdojnë lufta parlamentare dhe gjithmonë marim rastin e zgjedhjeve të lira të ndeshme. Çi kushtonte Partisë Socialiste të pranonte kushtet ose propozimet e Partisë Demokratike për votim elektronik, biometrik dhe për njëkohësisht edhe për numërimin elektronik. Kishte afatin e duhur për ta bërë. Jo, kishte afatin. Këto propozime Partia Demokratike. Jo, jo. OSB Odiri është një organizatë ndërkombëtare e cila merret me propozimet e menaxhimit, po vendimet i merr vetë pala shqiptare. Dhe propozimet e Partisë Demokratike për të janë bërë që në muajin prill-maj të vitit të kaluar 2016. Dhe asnjëherë nuk ka patur predispozicionin dhe dëshirën majoranca për të ulur dhe për të diskutuar. Kishte gati më shumë se një vit kohë për ta realizuar. Aktualisht po u përgjigj që ka qenë kërkesa e opozitës atëshme, majorantës sotme. Dhe ne bëmë një zonë të caktuar, u kërkuar dhe urat dakord për këtë projekt pilot. Po do të thotë që predispozicioni atëshëm i Partisë Demokratike ka qenë për të dëgjuar propozimet e palës kundërshtare për atë Partisë Socialiste. Ju pretendoni që në 4 muaj mund të bëjë eventimi... Këta janë totalisht... Shiko, çdo ditë që kalon... Shiko, në parlament, javën e kaluar u propozuar për të shtyrë edhe me një muaj afatin e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Kjo është si ajo që spunuam, si ai që i tha gruas tër ditën sqetën 3-4 dele dhe i tha në darkën greu të qethim kopen. Tani, propozimet të janë në majtë vitit kaluar. Komisionit të Reformës Zgjedhore nuk u ranë vesh të shurdhe. U mblosi në majtë shtator. Nuk ka patur asë një produkt që nga koriku, që nga shtatorit dhe në djetor. Tani, që do të bëjnë? Po të ketë dëshirë... Mund të bëjë që tani? Ka munguar... Pas reformës në drejtësi, kjo është kërkesa juaj. Jo, ne kemi kërkuar që krahas reformës në drejtësi të bësh edhe reforma zgjedhore, pa varësisht se për vëmendje u fokusuar shumë në reforma në drejtësi dhe sepse kur flasim për votim elektronik, flasim edhe për ato zonat e thella në Veri, në Juglindje, apo diku tjetër që nuk di njerëzit ta përdorin taçin e ekranit për votuar elektronikisht. Sot në çdo territor të Shqipërisë ka internet dhe pothuajse të gjithë janë të pajisur me telefona me taç, kështu që nuk është ndonjë diçka e komplikuar dhe specialistët thonë që është e mundshme, ajo që mungon vullneti. Po të ketë vullnetin dhe dëshirën, u them që realizohet.
Dhe po që se do të vazhdojnë me këtë arogancë dhe me këtë mëngulje, pa dyshim që nuk ka paralizuar dhe për këtë arsye shqiptarët duhet të vazhdojnë të protestojnë. Në fakt ju thatë pak më parë që duhet rrëzuar kjo qeveri. Pse duhet të vini ju në pushtet? Dhe pse sigurisht shqiptarët me votë ju kthehen juve duhet. Unë e përmenda, duhet të krijohet një ide shumë e qartë që këtu nuk është qëllimi që atë bëjmë në një protestë, të rrëzojmë këtë qeveri dhe ta marrim pushtetin ne. Po tani ne nëpërmjet të gjithë ne aty do dalim. Jo, nëpërmjet të gjithë këtyre faktorëve. Protesta opozita që bëni ju për ta rrëzuar pushtetin e bëni, se nuk e bëni për opozita e bën këtë protestë në mënyrë që qytetarët të kenë mundësi që me votën e tyre nesër të zgjidhin ata që duajnë dhe votat vetë atje ku duhet. Është praktikisht në këtë mënyrë e kemi të vështirë që zgjedhjet të zhvillohen të lira dhe të ndeshme. Paratë e krimit të korrupsionit, të drogës, pushteti do ketë influencën e saj. Bandat janë të lidhura me pushtetin, po luajnë influencën e saj për të siguruar vota. Pra të gjitha faktore e bën një garë jo të ndeshme për të gjitha forcat politike. Dhe prandaj duhet që ky presion të vazhdojë sa të jetë sa më i madh, edhe në aspektin e brenda vendit, po edhe në aspektin ndërkombëtar, në mënyrë që njerëzit duhet të ndërgjegjësohen që kjo situatë duhet të ndryshojë dhe vendi duhet të hyjë në zgjedhje në një mënyrë tjetër. Tani ju e përmendët pak më parë çështjen e votimit elektronik, thjesht patëm një ngatresë të renditjes pyetjeve. Në fakt është kjo një alibi e Partisë Demokratike, ashtu siç ka thënë dhe kryeministri që po nxjerrni një alibi për të le të themi sfumuar pak humbin e zgjedhjeve. Nuk është as pak alibi. Kryeministri po qese do të realizonte votimin elektronik biometrik dhe numërimin elektronik, dhe nëse do fitonte do të kishte drejtë thjesht nesër, ja unë fiton. Se votimi elektronik i siguron shqiptarëve zgjedhje dhe numërim elektronik të ndershëm. Nuk them se aty mund të ketë ndërhyrje. Nuk them se votimi elektronik që ndryrin makinerin. Nuk them se votimi elektronik i zgjidh 100% problematikën që Partia Demokratike dhe unë i përmenda pak më lart. Nuk i zgjidh të gjitha. Por ama e bën më të sigurt dhe më të besueshëm dhe më të transparent për qytetarët. Pra, ato forma presioni që mund të përdoren me lek, me presionin e pushtetit, me banda dhe me kriminal, në votimin elektronik në përqindjen më të madhe eliminohet dhe rezultati afrohet më shumë realitetit. Tani, me çfarë po shikojmë në aktualitetin politik, votimi elektronik me shumë gjasa nuk do të realizohet. Do të futen në zgjedhje në rast se kjo nuk bëhet? Partia Demokratike as ka thënë ndonjëherë që nuk do të marrë pjesë në zgjedhje. Ajo është forca kryesore opozitare dhe është e gatshme të ndeshet. Është cituar her pas here që edhe mund mos futen në zgjedhje. Ne do të vazhdojmë të bëjmë presion të vazhdueshëm në mënyrë të plotësojnë kushtet tona deri në momentin e fundit. Nëse nuk plotësohen, do të marrim pjesë në zgjedhje. Do të futeni edhe pa votim elektronik. Patjetër, do përpiqemi të mbrojmë në mënyra të tjera votën. Kush ju siguron se ta mbroni votën tuaj? Si do ta mbroni votën? Do të bëjmë të gjitha përpiqet. Mund të ndodhin ato që ndodhen në Dibër, që plasi sherri dhe ujit. Shiko, pastaj shembulli i Dibrës, i Korçës, i Kolonjës janë tregusi më i qartë që pse ne kërkojmë këto ndërhyrje në mënyrë që të shmangë, sepse ai nuk është ai realiteti. Pra rezultati i Dibrës, rezultati i Kolonjës dhe rezultati i Korçës nuk tregojnë realitetin. Tregojnë që këta e kanë kapur shtetin dhe këta nuk duan zgjedhje. Duan një fasadë që të quajnë sikur janë zgjedhje, të kenë gjithmonë pushtetin ata dhe bizneset të cilat i rrethojnë dhe ta bëjnë monopol. Kjo është bërë një oligarki që i ka shtenë në dorë pushtetin ekzekutiv, pushtetin legjislativ, pushtetin mediatik, gjithçka ta kanë në kontroll. Dhe kur e ka oligarkia në kontroll është totalisht e pamundur për të bërë një gardh të ndeshëm. Dhe ju e dini shumë. Për të mos i rikthyer aty, por pse sipas jush zgjedhjet në Kolonjë dhe në Dibër ju nuk i humbët, thjesht u morën, u avodhën? Rezultati tregon që nuk ishte real, nuk ishte real. Nuk po diskutojmë se kush duhet fiton ose kush duhet humbiste, por rezultati nuk ishte real. Në Peshkopi i kam parë me sytë e mi. Se si u veprua me paratë drogës, me paratë korrupsionit, me firmat që u dhanë 2-3 tendera për para zgjedhjeve dhe ato vetëm sa u hapën kanalet dhe Peshkopia ishte baltë e gjallë ato ditë e zgjedhjeve dhe ato para u përdohen për të blerë vota. Presioni pushtetit e të gjitha këto, solë një rezultat të jora, një rezultat të deformuar. Prokuroria është aty, nëse rase i kishtë të fakte. Ne i kemi bërë denoncime tona, po nuk është aqe letë. Artin ti, shiko, ju edhe juve keni qenë gazetar të ereni dhe unë kam qenë në Korçë, bashkë kemi parë në rast edhe në zgjedhjet 2013-ës. Pa. Qytetarës, si u ble vota, njërës të komuniteteve vulnerabël, kuptohet sepse ata janë ata që mundet, janë më të predispozuar për ta shitur votën e tyre, të cilët dilin nga qendra e votimit dhe hynin në një makinë dhe merrnin lekët dhe iknin.
që është e vështirë ta dokumentosh. Kemi qenë bashkë me ju edhe me kolegët tuaj, kam qenë unë aty prezent në një lagje të qytetit dhe ishte vështirë që ta dokumentonje. Por kjo është një realitet. Një realitet që filloi në zgjedhjet e 2011-2013 dhe sidomos u theksua në Korçë në 2014, që bëhet publike nga media, dhe tani është bërë një ka marrë rrugë kjo punë. Dhe shumë e rëndësishme që të pritet kjo rrugë. Për mua çdo forcë politike le të fitojë dhe të marrë atë që t'i japin qytetarët, por ama vota të shkojë aty ku duhet, jo të deformohet. Shumë e vështirë për të dokumentuar. Si pretendoni ta dokumentoni këtë vit? Ajo është arsyeja që ne do vazhdojmë të luftojmë. Dhe prandaj dhe qëllimi i kësaj proteste, krahas arsyeve që përmenda, kërkesa për zgjedhje të lira të ndeshme, në mënyrë që ne të arrijmë bashkëarisht me konsensus, me majorancën dhe me ose Beodirin të bijem dakord për një reformë zgjedhore e cila të kënaqë interesat e tërë forcave politike. A ka bërë opozita sondazhe? Vërtet janë shqiptarët kaq sa dalin të 18 shkurt në protest? Atë do ta shohim. Sondazhe paraprake kemi bërë, për, se në base në shkryoj një ide e përgjithshme që Shqiptarët janë keqë, vetëm ati bërë në opozitë. Jo, shiko, qeveritarët mund të mos e shohin këtë gjë, sepse nga lartë nuk duket, por në qoftë se do të hysh në çdo dyqan, dhe të shikosh se si flasin qytetarët, në qoftë se do të shkosh në çdo biznes, dhe të dëgjosh se si ata po hiqen zvarr, si të thuash, në kuptimin e mundësive për zhvilluar biznesin për shkak të shtrëngimit të madh, sepse kjo majorancë nuk e trajton biznesin si partner, sepse në një shtet të ekonomisë tregut është biznesi ai që lëviz ekonominë dhe çon zhvillim përpara. Këta po përpiqen se si ta shtrëngojnë. Cilin biznes po flasin zotë deputet? Gjitha biznesin, biznesi që nga biznesi vogël dhe biznesi i cili punon në mënyrë informale, që nuk lëshon kuponin tatimor, sepse këta kanë qenë në përgjithësi ata të cilët janë goditur më shumë dhe që kanë marrë gjoba. Nuk themi, ne jemi qartë sot që ka biznesi që ende nuk lëshojnë kuponin tatimor, që nuk i deklarojnë të ardhur të tyre ashtu si duhet. Nuk ka qenë asnjë. Pretendojnë ta kthejnë edhe atë. Ka pas informalitet kohën tuaj. Edhe pse tani s'ka informalitet? Ka sigurisht që ka. Sa të duash. Bile, unë nuk ta bëj përdorën disa masa shtrënguese. Të konstatuara që janë rreth 2 miliard euro të konstatuara evazion fiskal. Çfarë tregon kjo? Që vjen nga institucionet financiare të cilat merren me grumbullimin e parave, siç mund të jenë tatimet e doganave. Si shpjegohet, nga se po flas për gjithë periudhën gati 4 vjeçare, të konstatuara me shifrat sipas Ministrisë së Financave të raportuara nga qeveria aktuale, jo, me shifrat zyrtare. Çdo të thotë kjo, tregon që ky invazion nga se vjen nga informaliteti. Partia Demokratike ka qenë gjithmonë për një ekonomi formale. Ka qenë gjithmonë për një ekonomi formale. Po formaliteti ka të bëjë me detyrimet e taksave. Taksa progresive që këta e programojnë, e propagandojnë me të madhe, ka qenë skllavëruese. Prandaj dhe Partia Demokratike ka dhe ajo... Taksa ju e ishte sa fiton paguan. Pra nëse unë merja, fjalla vjen 3 milion dhe dikush merte 10 milion, a i pagun të insoj sa unë, një të në taksa unë. Jo, nuk pagun. A i mund pagun dhe më shumë, por taksoj i juaj. Gjithë në varsit të ardhura që fiton. Taksoj njësoj si unë. Dhe kjo është, kurse tani, taksat, me gjithë u tha në mënyrë spekulative që do përfitojnë 95% të shqiptarve, është kretë kundër, ta 95% e shqiptarëve paguajnë më shumë taksa se sa më përpara. Unë nuk jam ekonomist, por si, ku i paguajnë të shqiptarët më shumë këto taksa tani? Këto taksa paguajnë duket në çmimin, duket në detyrimet që kanë bizneset, në taksën progresive, në tatimin e vlerës së shtuar, në taksat që kanë vënë për dividendin, të cilat nga 10% taksa mbi të ardhurat, nga 10% u bën 15%. Pra të gjitha këto po të mbledhësh janë një vlerë shumë e madhe. Dhe i bida që me gjithë para të mbledhura, duke rritur taksat, të ardhurat në buxhet duhet të jenë më të madhe. Buxheti ka 4 deficit të krahasuar me planin. Ti e shikon që në çdo mes viti dhe çdo fund viti, qeveria me akt normativ bën ndryshimin e buxhetit sepse nuk realizon planin e të ardhurat. Dhe kjo është një evazion fiskal, prandaj është tjetër të thuash që jemi për formalitet dhe në fakt nuk i realizon këto të ardhurat, dhe aq më keq dhe këto të ardhurat që krijojnë për ku shkojnë? Mos po shkojnë për investime prodhuese. Për palma dhe për fasadë. Ajo është u quajtur rilindje urbane, kanë bërë qendrat e qyteteve dhe në këto qendra qytete është mundësia më e madhe për të spekuluar dhe për të vjedhur lekët. Miliona euro janë harxuar në Korçë për kullën e famshme. Miliona euro, 2.5 milion euro, rreth 3 milion do të harxohen vetëm për transferimin e zyrave të bashkisë. Po pse? Këto janë problemet kryesore. Mirë, mbase duhet bën, po ka të tjera më të rëndësishme. Më thuaj, jo larg nga studioja tuaj, 900 metra është një segment rrugor i rrugës nacionale në tyrë qytetit Pogradecit. Sa vjet ka që është në atë gjendje skandaloze? Një vit. Dhe nuk po përfundon. Një vit.
pikërisht. Ka qenë edhe më keq, një vit ka që ka nisur punë. Po flas për këtë sepse gjithë rruga, gjithë segmenti që nga Lini dhe Bogades ka nisur që në kohën tuaj, është edhe pa përfunduar. Nisë edhe pa përfunduar. Po ajo pjesë përfundoi, po këto 900, pra gjithë para që janë grumbulluar nuk janë hedhur për investime prodhuese, sepse investimet prodhuese janë ato që japin frymë ekonomisë. Janë ato që rritin punësimin dhe rritin thallëve. Zoti Papa, kështu do të vinë, do të pretendoni të vini sërish në pushtet duke u premtuar shqiptarëve ulje taksash, premtime që janë bërë pothuajse çdo fushat elektorale dhe që shqiptarët sot janë të mbi ngopur me premtime të tilla, jo. Me rritje mirëqenie për jetesën e tyre kur ndërkohë nuk e ka marrë, sepse ju thatë vetë pak më parë që periferia është shumë e madhe. Si pretendoni ti përmirësoni tezën e shqiptarëve me atë program që pak nga pak po e lanëshon Partia Demokratike? Partia Demokratike është aktualisht duke bërë dy gjëra. E para duke ju bërë të me dije qytetarëve arsyet pse janë në këtë gjendje, që do të thotë premtimet e bujshme dhe mashtrimet e Partisë Socialiste nuk u bën realitet. Unë mund të përmend sa të duash, duke filluar nga 300.000 vende pune, në një kohë kur pa punësin të gjithë e dimë se si është. Pavarësisht mashtrimeve qeverisë që thotë u hapën kaq mijë vende pune këtu, kaq mijë vende atje. Dinë po gradeti shikoj se si është. Ju e dini shumë mirë sepse jeni gazetari të rendit dhe keni parë se si është papunësia në Pogradec, si është papunësia në Korçë, si është papunësia në Bilisht ose në Ersik. Është një realitet, qytetarët e kanë shumë të vështirë sigurojnë një punë. Atëherë ishte një premtim i pambajtur, shëndetësia falas. Çfarë do të them? Do të them për koncesionet. Nga 500 milion euro koncesionet të dhëna miqve të qeverit, klientëve të qeverisë me të cilën me këto para të cilët do t'i përdorin nesër për të blerë vota, nga cila 200 milion euro janë vetëm për shëndetësinë. Me këto, unë dje kam bërë një takim me një mjek i cili ka një biznes privat. Nuk është pjesë e politikës, tha, po të llogaritë është tha që 120 milion euro është check-up-i, 80 milion euro dializa dhe 100 milion euro sterilizimi, bin 300 milion euro koncesione vetëm në shëndetësi. Me 300 milion euro, tha, mund të regulloje shërbimi shëndetësor publik në gjithë vendin dhe të bëshe i standarteve europiane. Dhe unë them jam i bindur që vërtet, këto para po të ishin investuar në shërbimi shëndetësor publik, ajo do të ishte krejt ndryshe nga që sot. E mora vetëm si shembull për të reguar që gjithë këto mashtrime, ne po i bëjmë me dije. Dhe dyta, Partia Demokratike po delin me një program konkret. Por, programi ynë nuk është programi mashtrimit dhe i gënjeshtrës. Pra Edi Rama dhe Partia Socialiste erdhin pushtet me një program mashtrimesh dhe gënjeshtrës, dhe kjo vërtetua që ata nuk e mbajtën fjalën e dhënë. Premtimet e tyre ishin të pambajtura. Dhe ne po flasim për gjëra konkrete. Unë, juve thatë, po unë dy shifrat do them, vetëm në lidhje me që për diskutuam dhe debatuam në lidhje me taksat, pra ne jemi për taksën e sheshtë, e cila do ta rikthejmë pa tjetër, dhe është 9%, dhe të vëshëm me ndohet të shkoj në 15%. Dikush mund të thotë që, ore po të ullë shto taksa, si do të grumbullojmë para, është ullë, për paga, për jo është gogja. Sot është 20 dhe bëni 15%, është 10 dhe bëni... është 25% më pak. Dhe taksa progresive me taksën e sheshtë ka goxha diferencë. Dhe këto diferencë çfarë do të krijojnë? I krijojnë më shumë frymëmarrje të biznesit. I krijojnë më shumë frymëmarrje investime. Dhe sa më shumë biznesi të ketë frymëmarrje, sa më shumë investime të ketë, aq më shumë vende pune do të hap. Aq më shumë të ardha të krijojë ekonomisë. Pra këto japin një influencë shumë të madhe. Gjithashtu do ndihmojmë stresat në nevojë. Si do të ndihmoni? Gjithmonë kjo ka qenë një premtim. Jo, jo, do ndihmojmë stresat. Mendohet të rriten pensionet 33%. Sot të rritet shtatë të varfërientë. Të rritet paga minimale. Dhe të gjitha këto janë totalisht të mundshme për të bërë, sepse dikush mund, edhe juve mund të më pyesni, ku do t'i gjeni parat? Po këto para që po themi miliona euro që jepen në tendera abuziv, që jepen në koncesione abuzive, që zhduken nga sigurimi të ardhurave nëpërmjet evazionit fiskal. Të gjitha këto para, duke patur një transparencë totale dhe një rregull strikt në menaxhimin, gjithë këto para do të kalojnë për të rritur pagat, për të rritur pensionet, për të ndihmuar shtresat në nevojë, për të siguruar minimumin e energjisë elektrike dhe minimumin e pagesës për ujin e pishëm dhe të druve të zjarrit, të të krijosh të minimum, se nuk mund të futesh në borxh një qytetari i cili ka të pamundur. Kemi që para 4 vitesh, kemi thënë, jemi dakord që qeveria të falë ka matë vonesat për energjinë elektrike. Nuk e bëri për 4 vit. Pse po e bëm pikërisht tani për energjinë elektrike, për fushat elektorale? Në 4 vit, më thuaj, cila ka qenë rritja e pagave për administratën publike?
u kujtua pikërisht tashin në muajin mars. Tashin po flas për ministrat publike të korruptuar, si motorizmi dhe pagat aty. Jo, jo, nuk është gjithë administrata publike. Po një pjesë është. Janë drejtuesit të korruptuar, jo gjithë administrata publike. Korrupsioni vjen nga lart dhe korrupsioni e bën qeveritarët më dhënë. Jo punojësit e thjesht administrancës publike. E kuptoj. Mirë, shkëputemi për pak publicitet, do të kthehemi në pjesën e dytë, do të flasim për disa reforma të ndërmarrë nga qeveria, do t'i prekem shpejt e shpejt ato në pjesën e dytë të këtij emisioni. Mirë miqë, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit, vazhdoj të jem në studio me deputetin e Partisë Demokratike për Qarkun e Korçës, zotin Gjergji Papa, do të flasim sigurisht edhe për disa çështje të tjera që në fakt kanë qenë me rëndësi dhe mjaft debatuara si në kuvend apo edhe nëpërmjet deklaratave të ndryshme mediatike të Partisë Demokratike. Në fakt, ajo se çfarë më mbet me rak mua në gjithë të kohë, ka qenë një ligj i le të themi iniciuar nga ju, i futur nga ju në kuvend, që ishte ligji i dekriminalizimit. Realisht, unë kam përshtypjen që ky ligj nuk është se ka dhënë pak a shumë, le të themi atë që çfarë ju prisnit. Ka dhënë disa raste, disa koka turku, por jo ashtu siç duhet. Jo, u shpret gabim, nuk kanë qenë koka turku, po ligji i dekriminalizimit, ose më mirë të themi kërkesa e Partisë Demokratike për të ndërtuar një ligj për dekriminalizimin, e treguam më së miri që ishte më së domosdoshmë edhe real, sepse në nivelet më të larta të politikës shqiptare të kësaj majorance, kryesisht në parlament, në pushtetin vendor, në kryeret e bashkive, po dhe në nivelet e larta të administratës publike, kishte njerëz me rekorde kriminale. Dhe kjo u vërtetua më së miri, shembujt janë real, ti kishe deputet në parlament, Froku, Ndoka, dhe deputetet të tjerë të cilët sot nuk janë më pjesë e parlamentit. Fakt, opozita foli për 20, apo 28, sa ishin. Pikërisht, ati ka dhe të tjerë dhe i takon organeve lizbatuse të ligjit dekriminalizimit që të evidentojnë. Por e rëndësishme është që Rama dhe majoranca nuk ka dëshirën për të mbajtur qëndrim real. Ajo vazhdon të mbrojë këta njerëz me rekorde kriminale, sepse si mund të mbrojë Rama nga prokuroria këta njërës? Êshtë detyruar të mbrojë, sepse këta njërës e ndimuan për të ardhën për shtetë. Po shumë bukur, ata do të mbrojë, normalisht. Ka detyruar. Si me mëse të qartë, dhe po të ishtë ju në të pozicion dhe të mbronit. Jo, nuk kemë përmërë se të partia demokratike në nivellet e larta politike, që ofshin këto parlamentare ose të përshit vendor, nuk ka zgjedhur njërës me rekorde kriminale, ka njërës kryesisht i takojnë botës elitës profesionale, elitës qytetare, elitës akademike. Si mund t'i mbrojë Rama këta njerëz nga prokuroria? Kemi një prokurori që cilësohet e pavarë. Po ti ke rastin e kryetarit aktual të bashkisë, Elvis Roshi, rastin i fundit, i cili nga komisioni që ndronë zgjedhje, bash i shkarkuar tash, dhe vazhdon në aktivitetet politike të Partisë Socialiste dhe prezanton edhe drejtuesit ose kandidatët e arshëm të fushatës arshme zgjedhore parlamentare. Ligjit e kemenizimit të përcakton që jesë du të merët me politikë? Po, a mund të ambaj Edi Rama në krajnjë njëri tjetë që të cilë është dënuar për përdhunim, për krimet ndryshme nga organet lizbatuset të vendeve të bashkimit e Europian? Pse e nderon ajo Edi Rama që të ketë në krajnjë njërës bandit të tilë? Janë të vërtetuara? Po ju këtë do të donit mos e ndëron të. Kështu që përse keri këtë problem. Pra kjo të regon që a i vazhdon t'i mbaj dhe t'i mbroj. Por dhe është dhe jo që përmende pak më larë që këta njërës do t'i duen prapë. Sepse ata kanë lidhje me bandat me krimin të cilë do të përdojnë një shdolle mënyre për siguruar votë. Dhe pra ndaj them që ligjit e kriminalizimit të është nga ligjit më të mira që është bërë me konsensus dhe kjo është vërtet për të përshëndetur, por unë shikoj që zbatimit i dhe ju si keni mshuar shumë këti ligji kote e fundit, në fakt. Ne deri këtu ishim deri në artimin e një ligji të standarteve europiane për të reguar. Tani ju takon organeve lizbatuse që të bëjnë... Po e bëjnë si duhet organe lizbatuse këtë punë, se për derisa s'kemi rezultate, do thot që s'kemi rezultate. Jo, rezultate ka patur. Nuk themi se s'ka patur rezultate. Duket edhe në jetën parlamentare, edhe në kryetarët e bashkive, edhe në administratën publike, edhe në këshiltarët bashkive që një pjesë e mire tyre me propozim të prokurorisë janë larguar me vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Keni ndonjë informacion, mund të ketë të tjera? Unë them që ka. Ka që janë disa në netim? Ka, dhe ne kemi fakte dhe Partia Demokratike ka denoncuar me fakte, dhe që e përmende pak më lartë i takon organeve lizbatuse. Po nga edhe tuaja ka? Nga kryetarët e bashkive, nga deputetet, nga... Nuk keni asnjë? Ja. Dhe kuptoj.
Ndërko, realisht e ose që fa kam parë të partia demokratike, është që në çdo reformë që ndërmerë, ose ka ndërmarë kjo mazhuranse, nuk duhet të thëmë partia socialiste, se është koalicion me Metën, gjithmonë e keni sulmuar, si që ka qenë reformë në energji, si që ka qenë reforma në arsim, apo edhe reforma në drejtësi? Fjala reformë është një fjale bukur që të rrethuhet që të krijojë në opinion që vërtet po reformohet diçka. Po këtë që është reformë në energji, rritjen e çmimit të energjisë elektrike, faktin që operatori shpërndarjes energjisë është kthyer në një mekanizëm i tenderave abuziv, për të cilat po hetohet nga prokuroria, për faktin që pikërisht tash i 3 muaj para zgjedhjeve do të falen, siç e përmenda pak më lart, kamat vonesat vetëm për të marrë vota qytetarë. Edhe Berisha ka falë. Kjo është rreth. Edhe Berisha ka falë. Ne kemi kohë që kemi kërkuar faljen e kamat vonesave që kur u shtrëngua kjo punë, nuk e pranoi Rama. Dhe tani pse bën pikërisht? Çdo lloj veprimi që bëhet përpara zgjedhjeve tregon që ka efekt elektoral. Se nuk është reformë që thos shqiptarët po paguajnë më shumë energjinë se deri dje nuk e paguanin. Veriu një pjesë e theksuar, Vlora, po ashtu. Partia Demokratike asnjëherë s'ka qenë për mos pagesën e energjisë. Keni pasur, meqense u kujtova, njerëz në punës të shtetit, të cilët paguheshin nga taksat e shqiptarëve dhe që nuk paguajnë energji elektrike. Gabim është kjo, nuk është reformë kjo që sot shqiptarët e paguajnë më shumë energji? Gjithë ata që s'paguajnë energjinë elektrike duhet dënohen dhe ky është qendrimi i Partisë Demokratike. Por ama për ata qytetarë që janë në ditallit, që s'kan mundësi të ushqejnë familjet e tyre, të vjetë, të futën në burgë se nuk paguen, juve veti një dëshmimtarë të denocimeve të medjave që shumë qytetarë për shkak të pomunësis pagese e energjisë elektrike kanë vrarë veti, ose kanë futën në burgë. Jo deri këtu. Janë futur ata cilë dhe kanë vjedhur energjisë elektrike, jo ata që nuk paguen. Jo, ata që së paguen, janë futur. Janë futur njerëz dhe cilë dhe kanë vjedhur energjisë elektrike. Për ata që janë vjedhur, mos me ndoni se Partia Demokratike u delë në mbrojtje. Po, e kanë vjedhur, kanë hyrë në burg. Ta kanë raportimin e policisë për këto flas. Çdo person që shkel ligje për hyrje në energjisë elektrike duhet të dënohet sipas ligjit. Partia Demokratike nuk ju del në mbrojtje kësaj kategorie. Partia Demokratike ju del në mbrojtje atyre qytetarëve që s'kan mundësi minimale të jetesës për të bërë pagesën. Ata që s'kan mundësi minimale mund ta vjedhin energjinë elektrike. Jo, jo. Dhe futen në burg. Kryesisht ata që kanë vjedhur nuk kanë qenë njerëz që s'e kanë patur mundësinë, kanë qenë njerëz të cilët e respektojnë dhe mund të ketë. Po në përgjithësi, shteti, nëse flasim për një shtet social, ka detyrime që për qytetarët llogarit sa është për kraja sociale. Me ato aq në aq pak lekë sa me një familje, sikur të paguaj gjithë energjinë elektrike, qoftë sikur një llambë të ketë në shtëpi ose një televizor, do të pagjuar për konsumator të mëdhenjtë energjisë elektrike, nuk do të arrit dot të paguaj vetëm energjinë, mos paguaj si të thuash ushqimet e jetës përditshme. Kjo është arsyeja që Partia Demokratike do të mbështesë qytetarët me pamundësi financiare me deri 200 kWh energji elektrike. Ju keni sulmuar... Me që me përmende, se folëm vetëm për shëndë me falë. Po, jo, aty do të qëndroja. Në qësë do të qëndroja, të fatën e për reformën në arsim. Po, aty do të qëndroja. Për këtë flasë, e keni akuzuar shumë të reformën. Në arsimin e lartë. Po. Unë jam vetë pedagog universitet. Po, sigurisht. Sistemi jonë ka që një sistem me një preferencë. Një sistem që i cili u konsoliduar gjatë ture vita. Do ishte mirë që Partia Socialiste që edhe në pushtet majoranca bashkë me lesin, leta modifikoni dhe të ta perfekcionin, të ta përmirësonin, por jo t'i vini qdoj gjë kryqin dhe ta filonin nga fundi. A e din juve se se që ndodhi me fëmijë të cilët këshin varuar gjimnazin, që në raundin e parë fituan vetëm 10% e maturantëve dhe në 10% vetëm pa shkollë, edhe në raundin e dytë vetëm 10%, dhe pjesa me madhe të alarmuar si fëmijë, nxënësit, maturantë dhe prindrit u detyruan të shkonin në për universitete private dhe pasta ngelen shumë degët preferuara të sistemit të arsimit të lartë publik për në vëmbetën vende bosh, pra u bë një 4 orë e vërtet të cila pa ta nuk ishin të vende bosh dikur plotsoheshin me student që ishin në 5 dhe me 6 jo, jo, në mesatar. E keni gabim? Unë kam mbaruar universitetin shumë para 6 vitesh. Jo, përpara 6 vitesh mund të kanë filluar në 2008-ën, ka pasur nxënës me 5-a. Jo, që kur u vendos sistemi me rit preferencë, degët më të preferuar. Unë ashtu kam shkuar. Me një preferencë kam shkuar. Universitet. Po, aty ka vend për të gjithë. Në grupin tonë ka pasur një nxënës me student me 5 me 6. Ka pasur, është e vërtet që ka pasur studentë, por nëse ka pasur vende bosh sistemi që e kompjuterizuar. E fuste edhe 5 dhe 6. E fuste, por nëse ti ke pasur konkurrentë të tjerë me mesatare 6, 7, 8, 9, 10, ti nuk mund të renditesh me mesatare 5. Po diku do futesh. Po do futesh edhe me 5 dhe me 6. Ama prandaj thuhet merit preferencë. Ke një preferencë, ke një merit. Po kjo 5 dhe 6 nuk rritet korrupsionin universitetin, sepse universiteti sa kohë u bën si qendra. Jo, ky sistem. Se ju punonin në universitet, mos pa merrin rrugë. Nuk rritet korrupsioni, sepse ky ishte një sistem
një sistem të cilin ishte informatizuar dhe ishte programi i cili përcakton të pozicionin e gjithë secilit. Dhe totalisht ishte e pamundur, ne kemi qenë vetë pjesë e kësaj, e pamundur të ndryjë një dot për të ndihmuar këdo për të pozicionuar më lart ose për të ndryshuar. Jo më lart, po flas për procesin mësimor, profesor. Procesi mësimor, studentët me 5 dhe me 6 bën që korrupsioni në universitetet të rritej maksimalisht. Procesi mësimor dhe korrupsioni pastaj ka të bëjë me karakterin e pedagogut, ajo nuk ka të bëjë me politikën. Po ishin pikërisht ta studentët që i shtynin. Këta student që ishin futur nga sistemi i bërë nga ju. Jo, sistemi po flasim për sistemin e përzgjedhjes të degës. Pastaj procesi i dhënies provimit nuk ka ndryshuar. Procesi i dhënies provimit edhe ndjekës të procesit mësimor është ai që ka qenë, nuk ka ndryshuar. Po them pra të përzgjedhjen e degës që futeshin edhe me 5. Nuk mund të futesh dot me 5 në një degë ku studentët e tjerë kishin preferenca ose not mesatare më të lartë. Pra, nëse do të ngelesh në vendi bosh do të hynte edhe me 5, po të kishte vendi bosh. Por ama nëse aty konkurenca ishte me studentë që kishin notë mesatare më të lartë, ai me 5 nuk mund të renditej më lart se sa një student me notë mesatare 8 ose 9. Sot në reformën që u bë, me atë që pretendojnë se është për reformë, kush janë futur në universitete? Se u nxorën disa kohë pretendime që u futën nxënësit e dobët dhe ngelet nxënësit e mirë. U futën edhe një pjesë nxënësve të dobët, sepse një pjesë nxënësve të mirë, nga frika se mos ngeleshin pas shkollës, detyruan të regjistrohen në universitet private. Dhe kjo lloj sistemi kishte edhe atë që stimulovi, si të thuash, universitet private. Pa dyshim që Partia Demokratike nuk është për si të thuash dënimin ose mbylljen e hapësirave universitet private, por mbi të gjitha shteti ka për detyrë të siguroj një mbarvajtje dhe prioritet arsimit të lartë publik. Kjo është detyrimi shtetëror. Dhe dyta dhe tarifat e shkollës. Tarifat janë arritur në mënyrë të tillë që për shumicën e familjeve, sidomos për nivelin e dytë të studimeve, flasim për nivelet master ose doktoraturë, tarifat e naqë të larta sa e kanë shumë vështirë familjet normalin me të ardha të ulta ose mesatare të sigurojnë në shkollim dhe fëmijëve në nivellet e dyta të arsimit universitar. E kuptoj. Në fakt keni sulmuar edhe shëndetësin. E keni sulmuar beqen her pas here, tani kohët e fundit duket sikur keni pak qetësi. Albana Vokshi ka qenë gjithmonë më protagoniste në pjesë. Pse si vjen se nuk kemi sot një shëndetësi falas? Nuk është puna se sulmohet Beqa. Partia Demokratike në base nuk ka asgjë me Beqen si individ. Problemi ka me Beqen si ministër, sepse Beqa nga ta ministra i cili i ka pranuar të gjitha këto lloj shkeljes, koncesionet, abuzimet me urdhët e ramës, gjë që pse me një po që një ministri të shëndetësie nuk e di se si do t'i pranonte. E përmenda dhe pak më lartë, nga rreth 500-600 milion euro koncesionet të dhena, 300, pra rreth 50%, pra 300 milion euro i ka vetëm shëndetësia. Dhe besoj, juve keni bërë dhe kronika në për cilësinë e spitaleve, mos flasim në shkallë vendi, po të flasim për spitalet e rajonit tonë. Korçën, po Gradecin, Kolonjë dhe Devonë. Në qëfar kushte janë? Në ato kushte që i kalen PD-ja, jo, ku ishte në pushtet. Pikërisht, PD-ja bërë e sa bërë, ne po flasim për 4 vitë, se është shumë lejtë të thuash shëndetësi falas, dhe në të njëjtën kohë kur ka ato kushte mizerie dhe në fakt shëndetësia nuk është falës. Ku të gjithë jemi konscient kudo që të vesh duhet të paguash. Duhet të paguash mjekun, duhet të paguash infermierin, duhet të paguash. Është ajo marrja në dorë. Vetë tarifat kudo do të paguash. Është ai korrupsioni që s'kemi çfarë. Sigurisht, ajo është tjetër gjë, po dhe kushtet në spitale janë skandaloze. Mjekimet nuk ka, duhet unë sinqerisht vlerësoj përkushtimin e personelit shëndetësor, qofshin këta mjek ose infermier ose sanitar, të cilët në kushte shumë të vështira punojnë me shumë sakrifica për të shërbyer qytetarët. Por mos i dhënë të fati, si të thuash, njerëzve që të mbeten ato kushte. Para sa kohësh në deputetët e Partisë Demokratike denoncuam kushtet e maternitetit të Korçës. Është një gjendje skandaloze. Një maternitet që dhe ju nuk investuat për shumë vite. Është i vetmi gjë që ne nuk arritëm ta bënim, sepse poliklinikën ne investuam në spital, investuam natë nuk arritëm. Le ta bënte Partia Socialiste. Po, nuk e di cilët janë ato nëna. Nuk e di cilët kur. Pas i shkuan 4 vjet. Korpusi spitalor. Po mbyllet mandati. 4 vjet, nuk e di cilat janë ato nëna që shkojnë lindin fëmijët atje. Jo, nuk shkojnë. Jashtë kamerave personeli mik dhe infermier theshin, lutemi që sis nga ka rënë ndonjë epidemi. Shqy që zoti që kemi shpëtuar me edhe kushte që ishin skandaloze. Pra, kjo të regon që fjala reformën në arsim, reformën në energji, reformën në shëndetësi, është thjesht e bukur këshu për të kryuar një mazh në opinion, për realiteti që ndronë këndryshë. Por reforma në drejtësi?
Mund ta quajmë reformë atë? Unë them që do ta quajmë reformë dhe pa dyshim që meritat nuk duhet i marrë askush. Ajo reformë u miratua me votat e të gjithë deputetëve. Edhe të tërë cilësohen si të kriminel. Dhe pikërisht, kjo është absurditeti, domethënë, një deputet kriminel i cili është ndajtim, vjen voton për reformën e drejtësisë, dhe ky deputet i përkiste Partisë Socialiste. Kjo është mëse dukshme dhe që tregon se sa e kriminalizuar është Partia Socialiste. Por, ajo që kemë ngullim neve pas miratimit të ndryshime kushtetuese që i përkisnin reformën e drejtësisë, ishte që duke përdorur numra në parlament, majoranca u përpoq që këtë reformë ta shpinte në ullin e komandimit nga ana e saj të organeve drejtuese. Dhe kjo ishte arsyeja që Partia Demokratike kemë ngulli që u arrit ai konsensusi i përgjithshëm. Konsensusi i përgjithshëm u arrit vetëm në ndryshimet kushtetuese. Kurse kur u miratuan ligjet e veçanta që lidheshin me reformën, aty pikërisht Rama përpoq të fuste duart edhe t'i vinte në kontroll. Do të garantoj kjo reformë dhe vetingu që u kalua pak me vonesë me problemet që patë gjykatës. Uroj dhe shpresoj, që të kalojë në drejtësi të pavarur, po për sa kohë Partia Socialiste është në pushtet, ata nuk do të lejojnë në çdo mënyrë një drejtësi të pavarur. Do kërkojnë ta vënë në kontroll. Fakti është që kjo majorancë është delegjitimuar dhe për faktin sepse ajo po kontestohet edhe nga aleati i saj. Ne kemi dy ministra. Njëri është tash akoma ministër, njëri është ish ministër sepse u shkarkua, të cilët denoncojnë mënyrën e sjelljes abuzive. Të thotë një ish ministër dhe pikërisht ish ministri i drejtësisë që kryeministri Rama ju bën presion gjykatëve, prokurorëve dhe ju urdhëron ato për vendime të caktuara. Nëse Rama do t'i urdhëron të gjykatësit dhe prokurorët, unë jam i sigur që do kështë nëzirë fajtor për 21 janarin. Atë e mori për sipër dhe u përpoj që me 21 janarin t'a përdorët edhe për kredibilitet politik, po akoma nuk për nëzirë do të tregon që është aji faktori kryesori asaj në gjarë. Pra ne thëmë që nëse do t'i urdhëron të gjyqtarët... I mori ata njërës i shpuri mish për top, atje, i vurit sulmonin institucionet, edhe sot nuk përju del do të përzat. Edhe vete në mënyrë po nëse do i urdhëron të gjyqtarët dhe prokurorët, besoj do kështë nxirë dikë nga ju fajtor. Le ta bëj, po sepse nuk ka fajtor, pra ndaj dhe nuk po. Atë mund të mos e kap do të, po ka vendet e tjera ku aju lufton për t'i venë në nënkontrol sistemin e drejtësisë. Është e mundur që vetingu të realizohet plotësisht nga to se qëfar shikoni edhe atje se qëfar zhvillohet? Ne jemi optimistë, unë personalisht jam optimistë dhe për ne është mëse rëndësishme që një drejtësi e pavarur do t'i krijoj shumë mundësira këti vendin në mënyrë që të luftoj krimi dhe korupcion. Si unë bëjmë vetim një politike që cilësohet e korruptuar në një drejtësi që është dhe edhe me korruptuar? Drejtësia, po t'jetë e pavarur nga politika, unë them që t'a bëjt dhe t'yre si duhet. Por vetim unë pëjmë politika? Jo. Vetingu, mënyra se që është konceptuar ligjë vetingut, ka zgjidhen jo vetëm nga politika, zgjidhen dhe nga radhët e juristeve, zgjidhen dhe nga radhët e shoqërisë civile, pra ka një përbere që nuk është politika... Që du të kalojnë një veting, pasaj të bëjnë vetingu në ta. Pra dhe duke që një organ kolegjal, ka shumë mundësi që tjetë e pavarur nga politika. Dhe ky është e qëllimi i ndryshime që bëmë për që në pavarur nga politika. Êshtë paka shumë si një taj gjithë, si dekriminalizimi, për dekriminalizimi është vetëm për veprat penale. Mos duhet valë fillimisht të kaloheshin politikanët të vetingu me këtë pasuritë pa para që kanë, me këto makinat luksoze. Unë jam totalisht dakord dhe që vetingu të bete për politikën. Kryetari Basha e ka shprehur që pra taj do t'jen kandidat për deputet ose më tutin kandidat për zgjedhjet lokale, për kryetar bashkish. Partia vetë do të bëjë një veting të vlerësimit të figurës morale dhe... Do t'i bëjë një veting listave? Do të ketë rokat listave me që se ndodhet e listat? Flitet që shumë vjetër të largohen, do të vinë të rinë cilët janë më pranë Bashës, ose le themi që ndrojnë si më afërti, ata që Basha vetë ka pretenduar ta bëjë, kush që ndrojnë, kush ikë? Nuk mund të quhet rokat, nuk mund të bëhet fjalë për emra. E rëndësishme është që deputetët e Partisë Demokratike, unë kam qenë dy mandate deputet, gjithmonë ka patur një rinovim për rreth 30%, si të thua, është numrit të deputetëve aktive, do më thënë, në parlament. Pra, është një proces i cili gjithmonë ndodhë. Gjithmonë do të rifreskohet me një mesatare, e themi, afërsisht 30%, dhe beso që kjo do të ndodhë edhe këtë radhë. Aktualisht,
Ju e dini që Partia Demokratike është përfshirë në një proces që ndoshta po bëhet për të parë për mendimin tim më shumë mirë, i marrjes së mendimeve dhe propozimeve e qoftë nga të gjitha strukturat e Partisë Demokratike. Nëpërmjet një procesi që do të përfundojë tani më që votohet online për deputetin jo, e qarkut apo jo. Kjo është mendime ka dy aspekte. Njëri aspekt është propozimet nga strukturat e Partisë Demokratike, që çdo antar i Partisë Demokratike që ka qenë në programin e Zotit Basha, çdo antar i Partisë Demokratike ka të drejtë të propozojë kandidatin e tij për deputet. Dhe pjesa tjetër është konsulenca me qytetarët nëpërmjet portalit online pd.kal, çdo qytetar që mund të mos jetë po, fusin emrat. Jo, jo, i propozojnë emrin. Po, propozojnë emrin dhe argumentat, argumentat ose arsyet pse gjykohen për këtë kandidat. Po, e kam parë se pra, lezuar. Kjo do të skrijojë një numër relativisht të madh njerëzish që i përkasin qoftë aktivitetin politik të Partisë Demokratike, qoftë edhe mund të vinë nga shoqëria civile, njerëz që mund të mos jenë pjesë aktive të Partisë Demokratike, por që mbështetin dhe i afrojnë programit politik të Partisë Demokratike. Nga gjithë ky grupim i takon pasaj strukturave drejtuese të partisë, kryesisë dhe kryetarit që të bëjë përzgjedhje. E kuptoj. Ndërkohë, ju i përmendët pak më parë, një ish ministri i LSI-s dhe një tjetër që ka dalë kundër veprimeve të qeverisë. Mos vallë Basha është duke shkuar drejt një rrugë për të bërë sërish koalicion me LSI-n, do të bëj koalicion sërish? Pavarësisht se media ka thënë që jo. Jo media. Gjërat mund të ndryshojnë. Jo, jo media. Jo, në media Basha ka thënë që dhe ka thënë jo. Deklarimi është zyrtar edhe publik i bërë dhe nga Zoti Basha nga Partia Demokratike që koalicion parazgjedhor me LSI-n nuk do të ketë. Parazgjedhor, po duket se edhe pas zgjedhor ajo nuk është thënë, gjithçka do të varet pasaj nga rezultati i zgjedhjeve, po koalicion para zgjedhor, Partia Demokratike do të bëjë koalicion me të gjitha ato parti që janë kundër kësaj keqeverise. Nuk ka logjik që Partia Demokratike të bëjë koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim, pjesë e këtij koalicioni, kësaj majorance, të gjitha ato që përmendëm deri tani, paqë përgjese sa që është Partia Socialiste, paqë përgjese është dhe LSI-a, ka qenë pjesë e qeverisë. Po i denonconi pjesë të tyre, kanabizimin, jo, ata vazhdojnë të jenë akoma ministra dhe janë pjesë e kësaj qeverie. Në qoftë se ata do të denonconi dhe nuk do ishin dakord me këto veprime, ata duhet të kishin dalë nga qeveria. I bie që të rëzohet qeveria nëse jeni. Nuk ka rëndësi, po përderisa ata janë pjesë e kësaj qeverisë dhe pjesë që ata votojnë bashkarisht një pjesë ligjet në këtë parlament, ata janë paq fajtorë, sa Partia Socialiste për këtë keq qeveri, sa paq dhe Lëvizja. Pra Basha nuk e ka përjashtuar mundësinë e koalicionit pas zgjedhjeve. Le t'ja lëm pas zgjedhjeve, ne po flasim për deri në 18 qershor. Pas zgjedhjeve shumë gjëra mund të rrihen, do kemi kohë prapë për diskutuar. Ne folëm edhe në fillim të kësaj bisede për zgjedhjet e ndershme, por në fakt sistemi aktual, pavarësisht edhe faktit që ai komisioni reformës zgjedhore që nuk hecën, e s'ka për të ecur më shumë gjasa, do të garantojë zgjedhjet e ndershme këtë vit? Unë në them që në qovë se nuk plëtsojnë kërkesat që ka bërë Partia Demokratike që në muajnë prill maj të vitit 2016, nuk do të ketë zgjedhje të lira të ndeshme. Në qovë se palët nuk ulen për të marrë parasysh propozimet e Partisë Demokratike dhe për të rënë konsensus për të bërë të ndryshime. Mund ta bëj Basha punën në kryeministrit, duke marrë parasysh edhe se ka drejtuar Partinë Demokratike deri në këto momente? Pa dyshim që mund ta bëj. Partinë Demokratike ai ka drejtuar shumë mirë. Nuk është puna për ta thënë këtë as për servilizëm, as për të qenë në faktin se jemi... Ska gabime Basha fare? Çdo njeri mund të ketë gabime, por unë them që drejtimi dhe menaxhimi i partisë ka qenë drejtimi një politikani të ri dhe modern europian. Qoftë në vendimarrje, qoftë edhe në konsultime me të gjitha strukturat e Partisë Demokratike, qoftë me kryesinë, me grupin parlamentar, me departamentet, në hartimin e vendimeve politike dhe në hartimin e programeve dhe strategjive për programin elektoral për zgjedhjet e ardhshme. Por një pjesë e demokratëve ende nuk e shohin si lider. Vazhdojnë akoma të qëndrojnë tek miti i vjetër. Meritat e Salit Berishës janë të padiskutuara, por tashmë Basha është kryetari aktual dhe ai ka arritur t'i frymëzojë dhe t'i bëjë për vete antarë dhe simpatizantë. Mendoni se i keni organizuar si duhet strukturat e Partisë Demokratike për shkuar në zgjedhje, duket sikur nuk jeni aq në lartësinë e duhur pamjet parë. Partia Demokratike gjatë vitit kaluar hyri në një proces reformimi të strukturave, një proces i cili pothuajse përfundoi. Në shumë degë u bën rizgjedhje të reja të u zgjodhën kryetar sekretar seksionesh ku kishë mangësi, u zgjodhën kryesi të reja, u zgjodhën kryetar të rinë degësh ati ku rezultatet kishë të dopë dhe ku kishë patur problematik. Pra, Partia Demokratike në një farmase pësove një rivitalizim, një farapje dhe rikonsolidimit strukturave.
Ne jemi duke punuar intensivisht fort dhe sidomos tani që jemi në prag të fushatës zgjedhore, puna po vazhdon dhe po intensifikohet për të patur struktura sa më të fuqishme për të moderuar me sukses fushatën dhe rezultatin e tij. Ishin të duhura këto riorganizime, pati në disa qytete riorganizim partisë atje ku dolën fituese dhe nuk bën riorganizim partisë atje ku dolën humbëse. Rasti i Qarkut ton, Korça doli humbëse në zgjedhjet e bashkisë, nuk u shkarkua kryetari, po e marrim. Ndërkohë që në Pokradec u shkarkuar nga Vëpreza, u bërë organizim për kur Pokradeci doli fituese. Nuk ka qenë kriter vetëm rezultati i zgjedhjeve lokale. Parti që humb zgjedhjet do të thotë që duhet reorganizuar, duhet shkrirë. Partia reorganizohet një në 4 vit, jo pas çdo zgjedhje, domethënë Pokradeci ishte për 4 vit. Jo, një vit e 2 vjet kishte. Jo, s'kish 4 vjet sepse situata struktura drejtuese të partisë kanë një mandat 4 vjeçar. Pra që nga zgjedhja kaluan zgjedhjet lokale, janë dhe zgjedhjet e përgjithshme dhe pastaj mund gjykohet pas 4 vitesh puna dhe rezultati i partisë. Dhe në ato degë ku u gjykua që megjithëse ishin fituese duheshin bërë ndryshime, u gjykua për shkak të problematikës së brendshme që kishin strukturat e partisë, që domethënë rizgjedhjet do të sillnin një hop përpara të punës së partisë. Kjo është arsye. Mirë, unë fakt e kisha menduar që këtë emision ta mbyllja me kush i fiton zgjedhjet, por nuk do ta mbyll me këtë pyetje, do ta mbyll. Mund të kemi një përsëritje të atyre problemeve që ndodhen 20 janar në protestën e 18 shkurtit. Mos vallë të kemi një 20 janar të dytë po këtë radhë nga opozita e Partisë Demokratike. Nuk e besoj. Partia Demokratike ka treguar në të gjitha protestat gjatë asaj kohe që ka qenë në opozitë, që ka qenë për protesta paqësore. Ajo protest e 20 janarit që e programuar dhe e planifikuar për e dhunshme, banditët ju i patë shumë mirë tentuan të sulmojnë policinë dhe institucionet qëndrore. Ne do të përpiqemi që me protesta paqësore të kërkojmë dhe të arrëzojmë. Kush e siguron që do të ketë protesta paqësore? Do të shohim. Ne do të porosit dhe gjithçka është dhënë që protesta të jetë paqësore. Në rast se turma del nga kontrolli? Ne do të përpiqemi që turmën ta mbajmë në kontroll për të mos lejuar të dalë nga kontrolli. Zoti Papa, unë ju falenderoj që ishit sonë me mua në studio. Faleminderit juve për ftesën. Mirëmiq, ishim me deputetin e Partisë Demokratike Gjergji Papa. Folëm sigurisht për protestën e 18 shkurtit dhe disa detaje të tjera. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkëshihemi për një ditë tjetër. Okej. Shumë mirë vajti, edhe shumë gjatë.